never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. You're irresponsible, but you're always possible. If you just believe, you'll be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been through hell, I never
E mërtatet të birit dhe të shpirtit shenjtë. Kyri i Zotit tonë, Jesu Krisht, dashuria pyeta dhe ndikimi i shpirtit shenjtë, qoftë me ju të gjithë. Vëllezër dhe motra, përfillojmë mishën shenjtë. Këtë mishë ja përshtoj Zotit për Palin dhe Kristinën, të cilët gjatë kësaj mishë të pranojnë sakramentin e kurorës së shenjtë. Pra, fillojmë jetën sakramentale, prandaj lutim Zotin, që Zoti të bekon jetën e tyre, që të kenë jetë gjatë dhe të lumtur. Ata sot do t'i premtojnë njëri tjetrit dashuri dhe besnikëri. Prandaj të lutemi Zotit që gjithmonë këto premtime që ata sot do t'i japin njëri tjetrit, mund edhe t'i realizojnë në jetën e tyre bashkëshortore. Lusim Krishtin që t'ju ndihmon gjithmonë dhe ta kenë mbështetje dhe në përkrahje në realizimin e gjitha dëshirave të tyre. Prandaj ju ftoj edhe juve që këtë dhuratë që Krishti na ka dhëruar, që është misha e shenjtë, misteri më i shenjtë që kemi në besimin tonë, që e kremtojmë në kishën e shenjtë, që t'ia përshtatemi Zotit për të, që Zoti të bekon jetën e tyre. Prandaj përdorni për gjitha mëkatet tona, kërkojmë falje për to, për të qenë sa më të denjë për të kremtuar këto mistere të shenjta. Po ja rafehem, ju të gjithë poshtërshëm, dhe juva vlezër e motra, se kam gatnuar shumë, me mendime, me fjalë, me vepra dhe me dëshime, për fajin tim, për më të madhen fajin tim. Prandaj po i porositëm se lumës Mari gjithmonë virqe, të gjithë engjëjve, shejtërve, dhe juva vlezër e motra, që t'i luteni për mua, Zotit hyu tonë. Hyj gjithë pushtetshëm pas të mëshirë për ne në falë të mëkatet tona dhe në përcjell në jetën e pasosur. O Zot, ki mëshirë. O Krisht, ki mëshirë. O Zot, ki mëshirë. Të lutemi. Bëj po të lutemi, o Hyj i gjithë pushtetshëm, që këta shërtër të tu, Pali dhe Kristina, që po lidhen në sakramentin e martesës, të përparojnë në fejnë qërë fejnë e të pasërojnë kishën me fëmijët e tyre. Në për Zotin tonë, Jesu Krishtin, birin tanë, që në ty ata në mbretnon në bashkim me shpirtin shenjtë hyj për të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Lexojmë të letrës së parë të Shëndetit të Apostëve të dashur të tuar nga ti, sepse dashuria vjen nga hyj, dhe secili që ka dashuri ka rritur prej hyjit të hyjit të një. Kush nuk ka dashuri nuk e ka njohur hyjin, sepse hyji është dashuri. Ja si të tua dashuria hyjit të një. Hyjit e gajit në botë një të vetë në vitin e vetë, që ne të jetojmë në sajet e ti. Dashuria përbalë në këtë. Jo se ne të kemi dashur hyjin, por ai na ka dashuruar dhe ka dërguar birin e vetë se ti pajtuese për mëkatet tona. Të dashur, nëse hyjin na ka dashur ashtu, edhe neve na duhet ta duam njëri tjetrin. Hyjin askush nuk e ka. Nëse të duam njëri tjetrin, hyjin mbetet në ne dhe dashuria në ne është e përgjithshme. Fjala e Zotit. E unë të të amësojmë të parë dhe në shëndimit,
e fajtorën do të kthehen të ti. Sepse ti të kënaqesh në ti, dhe nëse të kushtoj ti shkundime nëse të përqej, flia për ti për ty shpirti për nuar, ti o kuj nuk e përpos zemën për nuar. Ky është dashuri, të duam njëri tjetrin sikurse ky na ka dashur ne. Zote qatë me ju, dhe cilën që të shekë si pas mëtë. Në provë, një mësues që këtë Jezus e përtava në provë. Mësues të është me i mondin të me liqë. Jezus e përgjithë. Tua e Zotin vjetën me qëtë zemën të, me qëtë shpjetën të dhe me qëtë mendin të. Kjo është me i mondin dhe i pari o të. Të dy të eshte karabartë me te, duaj e tafën me të në përsi me te. Në këtë dy odëri me varit të të ligjë dhe të fetë. Fjala e si. Tani të qëndrojnë në këtë dhe do të vëllojnë në ndaljen e sakramentit të koërës shkru. Për të dashër fakët e Kristina, e lirarë për të dashërit të Zotit, që dashuria e ju e përgusët të Zotit e unën e shenjë para bashkësë të kishës të para kësaj bashkësimi. Këtë dashurit Krisht e bekarë në begatit. A i pasëran dhe i përcën ata që i ka shugëruar me pakëzimi një sakrament të veçantë, që njëri tjetën të januj besnikrinë e përhershme dhe t'i banë me vetet e tyra tjera të martesës. Prandaj, para kishës për ju pësë për qëllimin tuaj. Palë dhe Kristina, a keni ardhur të të bashkë të rrugim që me lirit të plot të vëni koror shenjë. A jeni të gatshëm që gjatë tër jetës suaj të martes të duani dhe të nderani njëri tjetrin. A jeni të gatshëm të pranoni prej hyjt me dashuri fëmijët dhe të edukoni sipas ligjit të Krishtit dhe të kishës së tij. Pra pasi keni vendosur ditën e kororën e shenjtë të martesës, jepjeni njëri tjetrit dorën e djathtë dhe para hyjt e para kishës së tij shprehni pëlqimin tuaj. Pal apo e merr Kristinën për gruan tënde dhe i premton se do të ruash besnikrinë në të mira, në të vështira, në shëndet të mirë dhe në smundje, se do ta duash dhe do ta nderash në të gjitha ditët e jetës së. Kristina apo e merr palin për burrin tënd dhe i premton se do të ruash besnikrinë në të mira, në të vështira, në shëndet të mirë dhe në smundje, se do ta duash dhe do ta nderash në të gjitha ditët e jetës së. Pëlqimin tuaj që ndërtuat para kishës, Zoti pranon në mesinëve dhe ndikon dhe ju bekimin e vet, çka ju bashkon njeriu të mos ndaj në mërkatet e virit dhe të shpirtit shenjtë. Amen. Tani në bekimin e unazëve.
Zoti i bekoft këto lanzat që të t'ja jep një njëri tjetrit në shenjë të dashurisë dhe të besnikërisë, me mërtatet e të birit dhe të shpirtit shenjë. Amen. Faleminderit nasën e Kristinës. Kristina këtë nasë që për të adhuron pali, mbaj në shenjë të dashurisë dhe të besnikërisë, me mërtatet e të birit dhe të shpirtit shenjë. Amen. Kristina mërë. Pali këtë nasë që të adhuron Kristina, mbaj në shenjë të dashurisë dhe të besnikërisë, në mërtatet e të birit dhe të shpirtit shenjë. Amen. Lutje tjera, kurorës së shenjë, i kemi gjatë meshës shenjtë, e tani vazhdojnë në meshët duke lutur Zotin që të bekon jetën e Palit dhe të Kristinës. Mund të ulemi dhe vazhdojnë në meshët. Lutën i vëllezër dhe motra që flia ime dhe juja të dele përqyshme para kyje tate të gjithë pushtetshëm. Zote pranë në fjeri për dorëve të tua, aja dalë për ndere në ti të emrit të ti, si dhe për dobin tonë të mbarë ishës e ti të shumë. Pranaj sa lutjet tona dhe kushtet që për t'i paracesin për ta shërtor të tu, të bashkuar me një beslidhje të shenjtë, beqen e saj të këtyre mistereve, të forconi dashurinë e tyre dhe në hirin tanë, në për Krishtin, Zotin tonë. Zoti qoftë me ju. T'i lartësojmë zemra. Të falenderojmë Zotin hyjen tonë. Për një mendesh për në dengë dhe drejtër të tyre jena dhe bërim shpëtimit, të falenderojmë gjithmonë e gjithkondi. Ky o Zot atë shenjtë, hyjt e gjithë përshtetshëm dhe mëshirë. Ti njeriun e krijuar për mirësi sate, aq par të lartësove, sa që në bashkimin e burrit e të gruas, në la për ngjasimin e vërtetë të dashurisë sate. Sepse atë që ti e krijove nga dashuria, ti nuk pushon saktuarin e ligjin e dashurisë, që të ketë pjesë në dashurinë tënde të amshirshme. Sakramenti i martesës së shenjtë shenjë dashurisë sate, shukuron dashurinë njerëzore në për Krishtin Zotin tonë. Në për te me engjë dhe me të gjithë shenjtët, po të këndojmë himnin e lavdi sate duke thënë pa pushim. Shenjtë, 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 Zotë i gjithësisë, që dhe globe, në bilë tënde, Osana në rësi që vore. Në të vërtetë je shenjtë o Zot bërimi çdo shenjtërie. Ty prapo të lutemi, shenjtroj këtë dhuratë me hirin e shpirtit tënd, që të bëhen për ne korpi e gjaku i Zotit tonë Jezu Krishtit. Ai kur vullnetarisht po pranon të mendimet, mori bukën, të falenderoj, e theu u dha nxënësve të vet dhe tha: Merrni e hani të gjithë prej këtij, ky është korpi im që do të flijohet për ju. Po ashtu pasi u kryetar ka morë edhe kelkun, përsëri të falenderoj, u dha nxënësve të vet dhe tha: Merrni e pini të gjithë prej tij, ky është kelku i gjakut tim, i beslidhjes së re dhe të amshuar, që do të derdhet për ju e për shumë njerëz për faljen e mëkateve, bëjeni këtë në përkujtimin tim. Misteri i fesë.
Prandaj e sot duke përkujtuar vdekjen e ngjallën e të birit tanë, po të kushtojmë bukën e jetës dhe kelkun e shpëtimit, e po të falenderojmë që na lejove të qëndrojmë para Teje dhe të shërbejmë Ty. Po të lutemi me përvojtëri që Shpirti i Shenjtë të na bashkojë në një trup të vetëm, të gjithë ne që po marrim pjesë në korpin e gjakun e Krishtit. Dhe të bjerë në mendë sot për kishën tonë, të shpërndarë në 4 anët e botës, për sasën e dashuri, bashkë me papën tonë Franciskën, me i peshvin tonë Dodën dhe me gjithë vlerin tonë. Dhe të bjerë në mendë edhe për vëzërit tanë e motrat tona, të cilët përshuan me shpresë të ngjalljes, edhe për të gjithë ata që vdiqën në mëshirën tënde, pranoj edhe ata në dritën e ftyrës sate. Po të lutemi ki mëshirë edhe për ne të gjithë, që të bëhemi pjesëtar në jetën e pasosur, në Marinë Virgjën, Ylindëse, në Shën Jozetin, fatën e saj, në shenjtrit apostujt dhe në të gjithë shenjtrit, që gjithë herë të pëlqyemi, që të madhrojmë dhe të lëvdojmë në për Jesu Krishtin, birin tanë. Në për Krishtin e me Krishtin dhe në Krishtin Ty atë hyj i gjithë pështetshëm në bashkim me Shpirtin Shenjtë, të qovë çdo nder e lavdi për të gjithë shekuj të shekujve. Me ratën të cilin në kam mësuar vetë Jezu Krishti, t'i drejtokemi atit tonë qellore. Ati ynë, që në qellë, të shenë të ofë e mëllët, ardë mbretëria jote, të bëllë mesa jote, si në qellë ashtë në tokë, duke më tonë të përveçme, na jepë sot, na i falë faje tona, si falën dhe fajtora tanë, e mos në lërë të linë të vdim, por në lira dhe i kishë. Vëllezër, motrat e dashur, me lutjet tona të thrasim bekimin e hyjet, mbi këta bashkëshorë të rinj, ai që i pajisin në sakramentin e martesës, dhe të shoqëroj gjatë jetës në ndihmën e vetë. Pati shejt, krijuesi gjithësisë ti krijove burrën dhe gruan për gjasimin tënd, dhe bashkësinë e tyre mbushën me bekime të mëdha. Me përvojtëri po të lutemi për këta shërtor të tu, që sot janë lidhur në sakramentin e martesës, mbi këtë nuse Kristinën dhe mbi bashkëshorten e saj Palin, ardhë të Zot bekimet e pasër, dhe fuqia Shpirtit Shenjtë ndej zemrat e tyre, që të lumtur në martesën e tyre, ta stolisin familjen me fëmijë dhe ta pastrojnë kishën tënde. Në gëzime të të lëvdojnë Ty o Zot, në pikëllim të të kërkojnë Ty, bëj të gëzojnë ndihmën tënde në vështirësi, dhe të sprovojnë praninë tënde në nevojë, të marrin pjesë në lutjet e kishës sate dhe të jenë dëshmitar të Tu në botë. E kur të arrijnë pleqërinë e lume, bashkë me këta me që për i rrethojnë, të mbrinë në mbretërinë qellore, në për Krishtin Zotin tonë. O Zot Jezu Krisht, ju këta në apostujve të Tu për e le paqen, për ja paqen time, mos i shikam katët tona për fejnë e kishës sate, jepi asaj si pas vullnetit tonë paqe dhe bashkem, ti që të në mbretnon në shekuj të shekujve. Paqja Zotit qoftë për herë me ju. Të shëndrojmë njëri me tjetrin shenjë e paqes. Ja qenë që hyjet ja që shtyr në katët e botës të më ta që në të thirë në gëstinë e qenë. Kërë të vetë, qatë i Krishtë, të ushë, për jetën e pasosër. Amen.
Korpi dhe gjaku i Krishtit. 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 Mund të para se të me lutin e fundit, japën bekimin e Zotit, dëshiroj që në emër të motrave të nderit, që shërbejnë të familje dhe në emër tim, të raj Falin dhe Kristinën, duke uruar bekimin e Zotit, që është gjithmonë tënkër, vazhdoni të jetoni me Krishtin dhe gjithmonë dhe ta keni mbështetjen e ndihmën e Tij. Jetën shpirtërore, nëse do t'jeni të pasur shpirtërisht. Hire dhe bekimet e Zotit do të vazhdojnë të zbrasin mbi ju, sepse kjo është pjesa më e rëndësishme e jetës. Urej gjithashtu edhe dy familjet, si familjen Delia, gjithashtu edhe familjen Kulgega, që nga Pogradeci, njëkohësisht edhe i përshëndes. Urej këtë mundësi që keni lidhur nëpërmjet fëmijëve tuaj, që Zoti ta bekon dhe gjithmonë ta keni bekimin e Zotit. Dhe uroj që edhe të kthehej mirë në familjet tuaja, ju uroj rrugë të mbarë, Zoti ju ruajt. Të lutemi. Po të lutemi, o Ky i gjithëpështetshëm, që hiri sakramentit e martesës, të rritet vazhdimisht në këta bashkëshortëri dhe që fryti i flisë që kemi kushtuar të ndikojnë në të gjithë ne, në për Krishtin, Zotin tonë. Është bekimi veçantë për Palin dhe Kristinën, pastaj bekimi për gjithë ju. Jezus i Zot, që mori pjesë në dasmën e Kanës, ju bekoft ju dhe të gjithë të afërmit tuaj. Amen. Ai që deshi kishën e vet deri në fund, e ndikoft dashurinë e vet në zemrat tuaja. Amen. Bëth Zoti që të dëshmonin gjallën e Tij, e ta presni me gëzim shpresën e lume.
ju dhe të gjithve që jeni këtë pranë, ju bekot dhe ju ruajt hyje i gjithë pushtetshëm, Ati, Biri dhe Shpirti Shenjtë. Mesha e ndihmoft, shkoni në pace. Urime martesën falë të Kristina, vëlla i dashur, sot po bëhesh dhëndër, duke hapur një kapitull të ri në jetën tënde. Deri sot kemi ndarë shumë gjëra bashkë. Na duke sikur jeta pa njëri tjetrin nuk ka kuptim. Po edhe sot unë nuk ndjej se po distancohem nga ti. Përkundrazi do jem afër teje në këtë kapitull të ri. Dua t'ju shoh të dyve të lumtur shumë. Prandaj urime martesën. Jeta juaj qoftë mbushur me kujtimet e mira dhe ëndrat e realizuara. Nga vllau Kastrioti Arjeta Ine dhe Gjergje. Urime!